A shkoj me Barcovica. Për sonte i kum pregadit një tre. Që, kjo është për mu që s'po shoh afër, a din, po kjo është për larg. Doktor tha, s'po shoh, tha, larg. Doktori kish qëllu pak kështu ma frerë. A pe sheh diellin? Po, tha doktor, diellin e shoh. Tha, qa kari po të vynë me po larg alla ile? Diellin kush të sheh ti, po. E çon njeri grun te mjeku dhe i thot: "Doktor, kontrolloma grun se veç po vjell, s'o diçka mirë, po kthen." Doktori e kontrollon edhe i thot: "Zotni, grun e ki, tha, shtatzonë." Zotni, tha, une, tha, shtatzonë nuk ka shansa me pas grun, tha, se boll jem rujt. O, jar, unë jem, ti ruhesh, po tjerë, tha, nuk ruhen. Kështu që kujdes me shka ruheni. Edhe që kjo është shumë e mirë. Gjithmonë merrni si vica, mos i merrni seriozisht e personal. Se s'e besoj dikush që e rreh babën. E kishin pa rreh babën djemtë e vet. Edhe mas mromi e kanë gjujt prej katit dytë. Kur u ronë tok, kojshia e kanë po. Edhe po kthehet një ka djem. Pja u bën me gisht. A pe sheh që u gjujta, theshin s'guxoni. S'guxon, po. Gjëna dhe, atë se kërë ka po kojshia. Hajde të kallzoj edhe një. I shkon njoni në shkretin me një deve. Edhe tek e me nxon devën, asish në kësish në bale. Po, edhe hypke nalt, s'më ke këshysh se devja hecke. E kap apet e vërce, mërce, vëp, apet hecke. Edhe pe sheh një femën në shkretir, bukuroshe po afrohet. Tha, o, veç një pik uj, tha, me ma dhonë, tha, jem e jotja, bën çka dush. Merre pije ujin edhe mo ma qatë deve, tha, se kush qysh s'po muj. Se më ka mujt me nxonë. Se më ka mujt me nxonë, po. Qëto janë vicat për sonte, shpresoj që kanë ju pëlqy. A, na pa humbur kohë, kthehemi pas pak me musafirën e sotme.